Një banesë është përfshir nga flakët me zitën e kësaj të premte në shtetin e Korçës, si pas informacioneve bëhet e ditur se hyrja në katin e dytë të një palati është e një çifti bashkëshortës të cilët sa po e kishin blerë. Zjarri sipas burimeve është shkaktuar nga një pakujdesi e gruas së kësaj familje, e cila kishte ndezur bombën e gatimit dhe kishte dalë jashtë. Bombla ka marr flak ndërsa ka qenë pamundur ndërhyrja e gruas pasi kishte harruar çelësin brenda. Ka mjaftuar disa minuta më vonë ndërhyrja e zjarrit fikse nëpërmjet dritares për të bërë të mundur shuarjen e zjarrit. Fatmirësisht, nga kjo ngjarje nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale.